Më 3 nëntor në Kosovë mbahen zgjedhjet për pushtetin komunal, në cilat do të konkurrojnë mbi 100 subjekte politike të gjitha komuniteteve. Për herë të parë, pjesëtarët e komunitetit serb do të marrin pjesë në votime me mbështetjen e Beogradit zyrtar, fajtimi të cilit ishte pjesë e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në kuadër të pasqyrimit të fushatës për këto zgjedhje, zyra e Amerikës do të sjellë frymën e debateve në disa komuna të Kosovës. Korrespondenti ynë Besim Abazi njofton në kronikën e tij se përgatitjet për zgjedhjet në komunën e Graçanicës, një komunë me shumicë serbe, karakterizohen nga konkurenca mes forcave politike që kanë mbështetjen e Beogradit dhe atyre që nuk e kanë një mbështetje të tillë. Nga gjithsejt 103 subjekte politike të regjistruara për të marrë pjesë në zgjedhjet komunale të 3 nëntorit në Kosovë, mbi 30 nga radhët e komunitetit serb, pjesëtarët e të cilit kësaj radhe do të marrin pjesë në votime me mbështetjen e Beogradit zyrtar. Autoritetet e Serbisë mbështesin nismën qytetare serbe, kandidatët e së cilës konkurrojnë në gjitha komunat ku shumicë janë pjesëtarët e këtij komuniteti. Branimir Stojanović, kandidat i nismes qytetare serbe për kryetar të komunës së Graçanicës, thot se kjo nismë ushtron politikën shtetërore që është e vetmja që sipas tij garanton mbijetesën e serbëve në këto hapësira. Zato što mi vodimo onu izvornu pravu politiku koja će obezbediti da Srbi ovde bezbedno žive, da se ostvaruju srpski interesi. Ne zbatojmë politikën e vërtet burimore, e cila do të siguroj që serbët jetojnë në siguri, të përmbushin interesat serbe dhe me këto interesa të mos bëhet tregtisi që ka ndodhur deri tash, dhe që serbët jetojnë shumë mirë, tha ai, duke nënvizuar se kjo forcë politike do të siguroj krijimin e bashkësisë së komunave serbe që janë paraparë me marrëveshjen ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Sergjan Popović nga partia Pavarur Liberale Serbe thot se bashkë me qytetarët synon që Graçanicën ta shndërrojnë në qendër të serbëve që jetojnë në jug të lumit Tiber. Radim në tome da napravimo jednu autentičnu politiku koja će biti okrenuta i prema Beogradu i prema Prishtini i prema međunarodnoj zajednici. Po punoj për ndërtimin një politike autentike që do tjetë drejtuar edhe nga Beogradi, edhe nga Prishtina, edhe nga bashkësia ndërkombëtare. Kjo është mundësia jonë që të mos vim në situatën si kurse në vitin 1999, kur nuk dinim çfarë të bëjmë, të qëndrojmë në këto hapësira apo të shpërngulim, tha ai, duke nënvizuar se asnjë forcë politike serbëve në Kosovë nuk dëshiron të kthejë krahët Serbisë, por duhet të angazhohet edhe për vetveten. Bojan Stojanović nga nisma qytetare Lidhja Serbëve të Kosovës, cili ka drejtuar komunën e Graçanicës deri tash, thot se ai tashmë ka dëshmuar me punën e tij. Ai tha se forca e tij politike nuk bën retorik patriotike, por angazhohet për jetë më të mirë të qytetarëve, duke vënë theksin tek tyrësnia politike që ishte ushtruar ndaj tij nga pjesëtarët e strukturave paralele serbe. Birajući nas, birate da uzdignete glavu kosovskih Srba autentičnim politikama, zato što neće više ni jedno dete posle četvrtog. Me zgjedhjen ton vendosit që Srbët të mbajnë kokën lart me politikë autentike, që fëmijët askujt të mos çajnë sikur se fëmijët e mi, sepse mi e vën nekrolog nga ata që jetojnë në kurrizat e Srbëve të Kosovës. Nuk do të ketë shushunje që do të pinë gjakun e Srbëve të Kosovës, tha ai, duke numëruar si çfarë rezultatet e dukshme që kanë ndryshuar jetën e qytetarëve të Graçanicës gjatë mandatit të tij. Për kraja e Beogradit, për përfshirjen e serbëve në zgjedhjet komunale ishte pjesë e marrëveshjes së arritur në prill të këtij viti në bisedimin ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve që aspirojnë integrimet evropiane. Pjesë e saj është edhe përfshirjen në zgjedhje komunave veriore të Kosovës të banuara me shumicë serbe, ndërsa pas tyre pritet krijimi bashkësisë së komunave me shumicë serbe që do të gëzojnë një shkallë të gjerë autonomie. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.